Opozita në Shqipëri protestoi për të dytën herë pas 18 shkurtit në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Ashtu siç kishte paralajmëruar edhe më herët kreu i Demokratëve Lulzim Pasha, protesta ishte pajtësore edhe për ta treguar këtë ai u shfaqi i shoqëruar me dy vajzat e tij. Krye Demokrati Lulzim Pasha ju drejtua me mesazhe të fuqishme turmës që në nisje të protestës ai theksoi se kjo nuk është një protestë, por një referendum mbar popullor për Republikën e Re. Pasha tha se nuk ka tërheqje nga kauza e opozitës derisa vota e shqiptarëve të mos diktohet nga krimi e droga. Ai shpalli mos njohjen e Republikës së Vjetër dhe njoftoi vendimin për protestën e radhës që e cilësoi të tretën të vërtetën. Nuk ka forcë më të madhe se forca e bashkimit tuaj. Nuk ka forcë më të shenjtë se forca e kauzës tonë të drejtë. Ndaj sot jemi 5, 10, 15 herë më shumë se dje, e nesër do t'jemi dhe më shumë. Partia Demokratike, që ju e lindët për kauzën e madhe të pluralizmit, në asnjë vend të Europës, nuk luftohet më fort për Europën, se në këtë shesh të lirisë, në këtë shesh të bashkimit, në këtë shesh të qëndresës. Ne dija se kjo ditë po vinte, ishte thjesht dhe vetëm çështje kohe. Le ta shpallim sot një zëri, Republikën e Re. Pas përfundimit të protestës në bulevard, kreu i opozitës i shoqëruar dhe nga ish kryeministri Berisha u drejtuan në selinë e Partisë Demokratike ku përshëndetën mbështetësit që marshuan paqësisht për afro 2 orë.